Një delegacion i Partiz Demokratike Shqiptari u thequr nga kryetari Mendu Thaci, me rastin e ditlinje se ish kryetarit të ndjertë kësaj partije Arben Gjaferi, të premten paradite kanë bërë homajet e gvari i ti. Me këtë rast, kryetari Thaci, shëqruar nga deputet të kësaj partije, ka vendosur kurora me lule pranë varit të ish kryetarit të kësaj partije Arber Gjaferi. Ndryshe Arber Gjaferi, ndrojet më 15 gusht të vitit 2012 pas një sëmunje e të rënd. A i lindi në qytetin e tetovës më 24 janar të vitit 1928. Karjerën e ti profesionale një kote gjate kishtë ushtruar në radio televizionin e Prishtinës si redaktor për kultur, nërsa pas viteve të nëndhjeta. A ju shpërngull në Macedoni, duku përfshirë në skenën politike për 18 vjetë me radhë. Arben Gjaferi është edhe një nga themeluesit e partisë demokratike shqiptare të sirene drejtoj dheri në vitin 2007.